Sporti i boksit vitet e fundit ka zgjuar një interes më të gjerë në komunitet dhe klubi sportiv studenti stërvit çdo ditë fëmijë të vëgjel. Për Report Televizion, ata thonë se boksi është një sport shumë i bukur, të cilin ata e ndjekin për t'u bërë më të fortë. Çfarë ju ka shtyr që të merrni me boks? Po kam edhe babin trajner, plus për që edhe si sport që është shumë aktiv dhe është me sport super fare, shumë i bukur. Më shumë që nesër pas nesër ndeshëm, kem emër, kem një tarë me të më të mirë, që shumë. Çfarë ka shtyr ty që të merresh me boksin? Pse s'ke zgjedhur një sport tjetër? Sepse boksi është sport që të ndihmon në fuqinë të ëndrrit edhe nuk mund të rrafin tjerët. Kur të rritesh, do ta ndjekësh si sport? Po. Kush të pëlqen më shumë nga boksierët? Shef ndeshjet e boksit? Po, Muhamed Ali. Po jam kështu, duam sa më fort edhe ishte edhe vllai dhe ta shpia unë. Edhe isha kam qenë se duam sa më fort kështu. Ndërkohë, trajneri Artur Koçi fillimisht pohon si interesi për këtë sport është rritur, ndërsa shton se shumica e fëmijëve e ndjekin për pasion, por ka edhe të tjerë që një ditë pretendojnë të bëhen profesionist. Interes ka, domethënë për sportin e boksit. Është sport i bukur, pavarësisht se pamjet jashtme duket që është sport i dhunshëm, sport i fortë, por se është sport fisnik. Këtë dje më shumë e ndjekin për pasion, apo shohin që të kenë edhe një tarë me nesër pas nesër në fushën e boksit? Po, ka shumë lojshmërimi e fjallë që vinë edhe disa e bëjnë vetëm për qef. Kuse disa e shohin që janë mirë, ndjen mirë dhe fillojnë sportin e boksit. Unë i kemi të dyja nivellet.